Arbana Osmani befason me përgjigjen, ja çfarë do ndodh pas Big Brother VIP. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Ka mbetur vetëm një javë deri në finalen e madhe më 18 shkurt në Big Brother VIP dhe në një spektakël gjigant do të shpallet edhe fituesi i cili do të marrë plot 100.000 euro, por fansat të mësuar prej 4 muajsh me këtë reality show bëjnë pyetjen e shumë pritur se çfarë do të ndodhë pas këtij programi. Teksa po bënte një bashkëbisedim ndjekësit në llogarinë e saj në Instagram, Arbana Osmani u pyet se çfarë do të shohin pas Big Brother VIP. Dhe ajo tha emrin e filmit të cilin po e drejtoni dashurisë saj. Filmi quhet Sofia dhe vjen së shpejti në kinema, një film shumë të bukur në kinema që mezi pres ta shihni, i është përgjigjur Arbana Osmani. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.